Mirëmbrëma. Në emisionin e sotëm do të flasim për një nga figurat e shkura të sportit të kohës në futboll, puro shkodran Koxhja. Muc Koxhja, 20 vjet nuk e ndroi fanellën e vllaznisë. Ka luajtur dhe tentoi deri te kombëtarja e Ballkaniadës, por për gjitha këto por ne kemi thirrur në studio sot në Rrëfe për të djalin e tij Ridvan Koxhja. Mirëmbrëma, mirëse erdhe në Rrëfim. Mirësi u gjeta. Një burr gjigant i pakompromitueshëm. Ai dhe shokët e tij asy shkonte ndërmenda të shisnin dhe të blinin ndeshje. Sot është shkretë e kundërta. Më tregoj diçka për babain tënd. Si çdo fëmijë në ambientin familjar bëhen biseda të ndryshme. Shtëpia jo në periudhën e fëminisë teme ka kënë kryesisht tema kryesore futbolli. Sepse përkon fëminia jemi me aktivitetin e ti meti ma te për si trenere se sa si futbolist. Gjdo gjanë kuptohet ashtë me të një gjume me të pamet nga fotografijat e ti meti. Si aktivitet, di që ka fillu si gjdo fëmin mo shumë të njom futbolin. Aktiviteti futbolistik shkote ka kënë shumë i zhvillum në rangë në lagje, në atë periullë, si që thonë të ilmet i matë. Lagja Perëshit kishte ekipin e vetë Paruca, ekipin e vetë Rusi, ekipin e vetë gjdo, lagja kishte ekipin e vetë. Dhe në këtë periullë kishte pasionant futbolit në Shkodër, tu pa këtë aktivitet të dëmën të ekipeve të rive. U mlodhe në element matë mirë të lagjeve të Shkodërës, u formu me emnin shumë kuptim plot bashkimi Shkodranë. Në moshën 19 vjeçare baba ishte pjesëtar i ekipit vllaznisë në 35 që në atë kohë quhesh bashkimi Shkodranë. Nësa në 36 nuk rivendos edhe herë emri vllaznia e Shkodrës. Diqi gjatë karrierës 15 vjeçare si futbolist me thanjet e ti di që dy herë është shpallë kampion, nën kampion vllaznia, në vitin 37 edhe 38. Kur këtë periullë Tirana ishte kampione. Di që në finalin e fanshme të 39, di që e përmente shumë baba që me një rezultat 6-5, rezultat tenistik, kur pjesa parë përfundon 4-1, shkon deri në 5-1 dhe në fund, në pjesë dytë përmyset çdo gjë dhe në fund Tirana del kampion me 6-5. Gjatë periudhës mas lejimit ai ka dy titull kampion, 45-ën edhe 46-ën. Pra dy nën kampion dhe dy kampion. Duken se ekipi i Shkodës përbashkë ka element shumë cilësor. Ekipi përbashkës në periullin mas sapo u qëru Shqipnia, formohet kryesisht me element shkodran, ki ishte një pjesë të mirë, nërta ishte edhe i madhë. Historia e Ballkaniadës si noshta nuk metet shumë në kujtesin e njerëzve, sepse periullin përgatitore që ekipi kombëtar shkoi në ish Jugosllavi. Si ka qenë raporti jot? Ju keni qenë tre fëmijë, Fici, Spartaku dhe Ridvani. Çfarë më mund nga babi Muci dhe nëna Gjevaire? Ka qenë një çift shumë simpatik. Kjo është nëna? Po, pikrisht. I matë ka ishte një person shumë i përkushtum për çdo gjë që mund të fillohet në jetë. Gjatë periudhës si sportist, si trajner, po thuj se tema 24 orë në ditë ishte futbolli. Me fëmit, me ne,
ishte shumë liberal. Si prim. Komunikimin kryesor na kishim me nanën tonë. Se ngarkesa e babës ishte jashtëzakonshme, sporti, puna, se nuk ashtë si, nuk ishte futbolje si ashtë sot. Futbolistët punoshin, nuk punoshin tetor, punoshin pesor. Pra pesor së punë, pjesa tjetër mas drejke përgatitje për stërvitje dhe stërvitje. Shri që kërshisht ashtë marë nana me ne. Por, me gjithë këtë ngarkesë që a i kishte, në atë periull, frekëntohet të plajë kërësisht Shiroka, se vonë ka fillu Velipoja. A i gjete hapsinën mes tërvitjes dhe punës, me një përgjëshet që kishte sovjetike në atë kohë, dhe gjithë do ditë pëthuj se, me gjithë dhe nga rkesin e punës dhe tërvitjes, në hypë të në përgjëshet mu, para, vlonë mrapët, pëthuj se në gjithë do ditë, kina shku në Shirokë, që pa mërësish nga rkesi që kishte a i. A gjente të kohë për të marë dhe me ne. Nësa pjesa tjetër e disë, më nëna ishte kuptohet, a ishte nga rkesa e punës dhe stërvitjes, ishte për nesi fmi me nanën edhe në shkollë. Me gjitha të për i zëvërtetës, a i nuk ka dashur që djemët e ti të bëheshin futbolist. Ti u tregove e plan prishës, më tërko pak historin, pse e theve këtë të shirët, babaj? A i, të fakt, ishte i zhgënjym pak nga ambienti sportiv. Sepse si kudo, edhe në atë kohë, si edhe sot, pavarësisht rezultateve që ai kishte pas si lojtar dhe si trener, ekzistonin klanet. Ja, po, temperamenti i babës ishte i tillë që nuk hënepste këto kulisat. Dhe që me që kishte eksperiencen e vetë të tillë, a jo se s'kishte dëshirë që na të lonim futbol. Në futbol për qef, për të ushtru, po ajo për të aktivizu si profesionerisht. Unë, kështë në cidej që i matë ishte në kinë për një specializim, u formu shkolla sportive, bëmë atë fjarë për vitin 68, kur njëmë ishte 16 vjeqë. Qërë të zohë këtë rast, vamë normat në Tiranë, u pranova dhe fillova stërvitin me ekipin e shkëndisë të parin. Ma i mëndë shumë mirë, u këthy për e kinet, shku më rinës me pritë, mëndën që të këtheshim ta në Shkodër, e mori vesh që unë jam në Tiranë, pëse, tha, qëllë dëmë të kështu. Më thellë si ati si jarë mirë, po di që absolutisht asë një fjallë, pëse e te ke ba këtë beprim, pa më thanë mua, mjaftu me këtë që dëshira jeme, konsulta me nanën, me njerëzit e mi, edhe e kalojnë heshtje. Pra kjo ishte momenti që unë ika nga Shkodra në Tiranë. Dhe vazhdojmë Rrëfimin me një fotografi, kanë qënë të pakta në atë kohë, nuk ishte televizor, radio me orar të caktuar, tre gazeta kishte gjithsej Shqipëria, por një fotografi që daton në vitin 1924 me një fotograf mjaft të dëgjuar, Enver Shabani. Po, e kam parasysh, ky ishte nërtë parë fotograf, i pari fotograf sportiv i Shqipëri, me që kishte simpati për babën, kishin edhe shoqni, miqësi familjare, aja fotografi me, sa kujtej prej babës, asë në Shalavare në Tiranë, një neshi që ishtë bani vlaznia me ekipin e Tiranës, a i mori për një nga shokët e vetë dhe i ka ba fotografi imi pas kujtim me babën thjeshtë, se kam të pas shoq një emisi familjare. Kja është historia sa e fotografi. Dhe gjirojmë me gjiro të shpejta, a i djalosh i gjigant, a jo zonjë bukur, e jetuan jetën dhe këtu është gjyshi dhe gjyshja nëna dhe baba. Pikrisht, unë kam pas fatin e mirë që kam jetu me prindë e mi, kam pas fatin e mirë që pavarësisht nga kresë punë që kam pasun, me që ai baba im tashma ishte pensionisht, nuk ishte si në kohë tonë kur nga rkesa sporti dhe puna, ato fëmijët e mi, përthuj se dherë 7-8-10 vjeç
I ka ba baba jem me nanën taj, me nanën në shpi, kuptohet, kurse baba jashtë. Pikrisht e baba ka gen pasionanti fotografive, pasionanti kujtimeve, në atë fotografi që shifni, ju aty, nejnë si familje, me motrën e madhe dhe vlaun, dhe me pasarësit tonë, fmit tonë. Kjo ishte edhe ajo ku fotografia është bërë, sepse na nuk ishim shumë tempos fotografisë, po ai dohet të ishte kujtim. Dhe pikrisht na mlodhi edhe bëm atë fotografi që shihni sot. Thuhet që një nip përveç kujdesit të nënës dhe të babës duhet të është ideale të ketë kujdesin e gjyshit dhe të gjyshes. Sot ju nuk jeni më Ridvan i vogël, por e ndjen këtë? Unë e ndjej shumë. Edhe unë kam një mendim që lum ai çift që ka në shtëpi dy prind. Sepse kam edhe parimin e logjikën e tillë që me që plaku, me që gjyshja shumë më i ndjeshëm ndaj nipit. Ndoshtë edhe disa çikrina, vogëlsina, gabime që mund bëjnë fëmija e le të lëron, nësa prini është shumë më kërkus në i fëmis. Dhe ndoshta kja tolerant që pleqt prins bëjnë me fëmit tonë, i bënë që ato të kenë një shmeri shumë në i prindve, në i gjyshave të vetë. Gjyshat kanë lërë tja zakonshme se mjafton kushdo që i qoshin ato, mjafton eksperienca e jetë së tyne, atë gjatë, vlenë shumë për mirë rritjen, mirë edukimin, e fëmijëve. Edhe unë kam një mendim që ai lumaj çift që ka prind shtëpi, sepse parimisht, praktikisht, shaf kudo që në shoqni ku ekziston, që kemi shokët tonë, ato fëmijë që kanë pas gjyshat në shtëpi, për mua janë shumë më të edukum, shumë më të pranueshëm se pjesa tjetër. Kjo është përgjësia, për jashtim e ka. Kë një fëmijë ka miliona pytje të cilët një baba dhe një nën nuk përgjigjen dhe kompensohet nga gjyshi dhe gjyshje. Është më asaj e vërtetë, sepse atë që kanë kalu prindë e mi e kaloj unë sot. Që usë unë në atë periullë shumë pak kohë jam marrë me fmitë, tha që kam pas patin e mëllë që kam pas babë e nanë, sëtë kam shumë ma shumë kohë. Dhe kjo pasja ma shumë kohë, mu marrë me nipa në mesat është një gjanë e mrekullushme. Pra ndaj tha që, lumaj që ka print në shpi. Ah, aty ka shtë motra me dhanërin. Ne kena pas një motër dhe në Shkodër dhanëri respektohet jashtë zakonisht shumë. Dhe prindët e mi e kanë pas si djalin e madhë dhanërin. Pra ne gjyshi i fëmijëve të mi ose baba jem ka bërë të fotografi që ta kenë kujtim dhe shumë periudhën e vonëshme. Dhe sa do që jetoj baba dhe nëna, gjithnjë mbetet babë edhe nënë. Ka pasur fatin e mirë edhe ju që një vit para se të ndronte shtëpinë si çdo njeri në këtë tokë që shkon në qiell, në moshën 93 vjeçare, në tetor të 2007-s ka bërë të fotografi në 15 vjetorin e Suzit. Pikrisht. A shumë pak muj para se të vdiste. Si shifet të fotografi, kjo ishte gjendja e babës tem. A i ka pas një konstrukt natural fantastik, ka pas një regjim natural të jashtëzakonshëm, ashtu shy jashtëzakonisht mirë, ashtu lodhë shumë e ka pushu shumë. Dhe aja fotografi të regon paka shumë edhe anën fizike të tijet. Kush ka qënë
babai yt ka luajtur 20 vjet me fanellën e art të vllaznis. Ju that më parë ishte bashkimi Shkodran. Pastaj kemi ndryme emrash. Por një fotografi historike në vitin 1938 kur në formacionin e vllaznis është Bimofakja, Ahmet Nuti, Mustafa Nehani, Muhammed Dibra, Ernest Alepiani, Prend Gjeloshi, Adem Smajli, Loro Borici, baba jot i mirë, Pierin Radovani. Kjo është një fotografi nën kampion vllaznia këtu. Është pikrisht atë, kjo është fotografia e vitit 38, kur konkurenca mes Shkodrës dhe Tiranës është jashtëzakonisht e madhe. Pjesa dërmuese aty në lojtarëve që shifen atë fotografi në Ballkan Jakt janë pjesë e formacionit përfaqësuese shqiptare, se këtu janë moshë shumë të re, 20, 22, 23 vjeçar. 5-6 lojtarë nga ai ekip janë pjesë të ekipit famshëm kampion Ballkanit 1936. Ky nderimi me dorën para, se duket është momenti i ekzekutimit të hymnit? Po, pikërisht ky ka në atë periudhë, ishte e domosdoshme për periudhën e Zogut, që ky ishte nderimi i ekipeve para daljes në fush. Dhe një tjetër fotografi kujtim. Aty ke prapë janë figura shumë të shqume, dy gjigant, Loro Borici dhe Mutë Skoxha, dhe tjertë, po. Eshtë ekip i vllaznis në atë periull, edhe jo është periulla para 24. Kush ishte më i gjatë, Loro apo babaj? Babi ishte pak më i gjatë se sa Loro. Di që më duket 182, 181, kanë kënë shumë afër njëri tjetrit. Janë rritë bashkë, kanë lujtë bashkë, edhe kanë majtë shoqënin deri në vdekje bashkë. Por për rritë vërtetës, Loro është një emër i madhë e lojtarë që e filloj të vlasnia, por që nuk e vazhdoj të vlasnia, të partizani, të komtarja, sa sakrifikoj dhe jetën e vetë, ka qënë dhe trajnjeri komtarës kineze, kjo që tash më dijet. Nësa dalimi Loros me babën është se 20 vjetë nuk e ndroj fanelën e vlasnis. Pikrish kja ka nëllë në periullën që Loroja ka lujt pak me vlasnin Loroja. Me qa kujtej nga fjallët e një kampionat e gjysë, asë dy kampionat e s'ka lujt Loroja me vlasnin, nësa baba i ka qëndru fanatik ekipit vlasnis. Dhe vjen titulli kampion në vitin e parë kur Shqipëria çlirohet. Ambienti nuk është si që sot Loro Borici, me gjithë edhe kjo stadiumi, nuk e di Ridvan, e pash neshin e funit fusha shumë jo e nivelit evropian. Atëre kishte fusha me balk, po kishte një zëmër. Shkodrani preferonte me bicikletë, shkonte nga Shkodra me për gjithë Shqipërinë për të parë djemt e vllaznis. Pikërisht që pasioni i asaj periudhe ishte i jashtëzakonshëm. Nërshmëria ishte i jashtëzakonshme. Përkushtimi ishte i jashtëzakonshëm. Shkodra kishte edhe traditën. Këto element u bashkun bashkë që nxorën element për ekipin përfaqësues shqiptar. Në çdo kohë ekipi përfaqësues ka pas mi dy pjestar të ekipit që dhanë. Nuk kanë munguar dhe në të ko, për shembull, takimet ndërkombëtare, po i quaj, pikërisht ndeshja në Podgoricë në 45-ën, ku rezultati Shkodra Podgorica 1-1. Në plan parë është Nikola Popovic, Mus Koxha, Merko Markovic, dhe kishte Loro Borici e të tjerë. Ndërko, kishte një vlazëri të jashtë zakonshme, nuk ishte thjesht një ndeshje futbolli miqësore, po ishin të gërshetura atë që nuk e bën politika, po që ka filluar të bëjë tani së fundi. Pikërisht është fotografi mas takimit, mas banketit, më qa kujtej, më ka thani dhe babit, ku ekipi përfaqësues në bën një fotografi në Podgoricë.
ma vonë në qytë të gratë, për të Podgoricë, shu që vetë. Këtu është në prak të një ndeshje me Spartakun e Moskës. Ta. Kja është fushën e vjetër të Shkodërës, ekipi Spartakut ishte shumë i famshëm, shumë i shqum në atë kohë. Është një takim miqësor në Shkodër, a fitur nga sovjetik me qa kujtej, për di që ka kaj një paraqitje dinjitoze, e është para takimit, është për ndaljen fush para fillimit ndeshjes, ku babi është kapiten e ekipit Vaznis, duket mas babë sot i duket do të tahiri, famshme do të tahiri, një portier gjigant i mrekullushëm. Dhe trajner ka qenë Zefila? Këtë periull trajner i Vaznis ka kenë Zefila, po. Ndërsa krahas rritit kapitenit, baba jot ka luajtur, ju that, me do të tahirin, me Slave Lambin, me Muhammed Dibrën, me Pal Mirashin, Bimo Fakjan, Skënder Begen, e të tjerë, e të tjerë. I baba në periullën që u zhvillu, ku u shliru Shqipnia, ku ekipi përfaqësues arriti atë rezultat fantastik ballkanjat, baba ishte pjesëtar e ekipit kombëtar. Ishte i pa diskutueshëm formacioni i ekipit kombëtar dhe ekipi kombëtar periullën para ballkanjats bani takime miqësore në ish Jugoslavi, në Zenic, në Sarajevë, dhe në ishin e futi në Shkup, 10 ditë para sa të fillohet e Balkaniada, i ma të damtu në gjumë, që ma vo në operu nga Dr. Shiroga, pra në edhe nuk ekziston të kënjë mletë që ekipi vrasus në Balkaniada, sepse është damtu pikrisht 10 ditë para takimeve, takimit parë në Balkaniat, në Shkup. U thirë Besim Fagu, se ishte shumë i ri Besim Fagu në atë kohë, 21 vjetë që më dhe të babi, dhe u fut në të pozicionit centrarfit, atë pozicion kishte i batë, u fut Besim Fagu. Besim ishte me shumë perspektivë, por në atë kohë jo aqë sa të rriten formacionin, se ishte mosha e tjeli, 21 vjetë. Kjo bani që emni i babës mos të egzistojnë në ekipin e kampion të Balkanit. Shumë vite më voni, ke bërë atë pytjen, i ka ngellur peng kjo? Shumë i ka me të peng. Sepse ka kënë formën atë mirë, entuziasmin që i ka pas, atë setën që i kanë pas, për më tepër, aji rezultat që jo arrit, ishte fantastik me Romond, Jugoslav, me ekipe shumë të shqume. Dhe me që ishte pjesë, deri 10 ditë për para, e pa diskusën informacion, ishte, i ka metë shumë pengë, i edhe këte ka. Por kampionatë ju në ka qënë shumë i fort. Këtu është një ndeshje ku vlaznia e babaj tëndë, vlaznia e Pal Mirashit, Muhammed Dibrës, Ernesta Lepjanit, fitonte me Flamurtarin në vitin 25-31. Di që ekipi ka pas një sedër të jashtëzakonshme. Ka fitu dy kampionate, vllaznia të pësu 7 gola gjithsejt, në dy kampionate. Kujtej seda ishte e tjilë që kur kanë pësu gol, kishin turp, kur të këtheshin nga Shkodra, dhe kur hishin nga Europa Qalej, po të ashtë fakja, nuk vishim këtej nga rruga, deshim rrath Shkodrës, se i kishtin zorë që i dvinishin Shkodër, me që i kishtin pësu gëllë. Kja ka kënë sedrë asaj e periullë. Aja sedrë i ka bon që i të rinë ato nivele në atë periullë. Ja fotografie 25-ës parandeshjes me Tito Gradi. Po, me Bodushës, në Podgoricë është kja. E i gjithsejt, me që kujtejun, që ka grumullu, ka ba rrëth 22 takime nërkomtare. Këtu është një moment kur pikër ishtë kapiteni i Spartakut të Moskës me kapitenin e Vlaznis, ku ishte kombëtarja Shqipërie Veriut në Shkodër dhe fiton 3-0. Në plan të parë është pikër ishtë babajut. Në atë kohë, thote baba që u qute Shqipënia Veriut, Shqipënia Jugut, që i mos të qute gjëja që po lotë komtarja, sepse
mendoj se kishin diferencë, ishin ekipe shumë të mëdha sepse ata argumentojnë, pa fakt aty, agjen kombëtarja e Shqipërisë. Para e mbaroshin shqiptarja e kombëtarja e Veriut ose kombëtarja e Jugut. Po në fakt i njëjti ekip qarkullonte por me dy emra të ndryshëm. Dhe vazhdojmë në 53-shin, tashmë kombëtare grumbulluar për ndeshjet me Poloninë. Oh, këtu trajneri i parë ka qenë një hungares, Miklos Vadas. Nërsa trajneri i dytë ose nim trajner ishte babi. Pse merret aty? Në këtë periudhë ishte trajneri i Vllaznisë, puna e Shkodrës quhesh në atë kohë. Filloi ekipi i Partizanit dhe i Dinamos sapo ishin formuar dhe lojtarët kryesor kudo që ishin element kryesor i merrshin nga ekipet. Pavarësisht nga ajo, ekipi i Vllaznisë arriti rezultate shumë të mira. Dhe në këtë periudhë Shkodra ishte në vend tretë, pavarësisht se Dinamo e Partizani merrshin Ajkën. Rezultatet e Vllaznisë kësaj periudhe 51-55 ishte babi trajner, bën detyrën federatën që ta thrasin pranë ekipit kombëtar. Këtu ka një histori të bukur kja kombëtare, sepse katër element nga e ekip janë njerëzit, janë lojtarët titullar të Ballkanjatës, si Lore Buriçi, Muhamet Dibra, Gjodet Shaqiri. Nërsa nga ekipi i Shkodrës mori babi dhe 7 lojtarë tjerë, e quajtin pak si lokalisht. Ndeshja parë që ka deputu me kombëtare aty Simon Deda, është promovu në atë ndeshje. Polonia ishte ekip shumë mirë dhe ekipi jonë fitoi me rezultatin 2-0. Me që baza, bërthama ishte ekipi Vllaznisë, ato thanje që ishin para ndeshjes, që lokalizmi i Mucit që mori, si ishin 11 shkodran, 4 Ballkan, 7 tjerë, 22, u fshu, sepse rezultati ishte i tillë, paraqitja ishte e mrekullueshme dhe fitoria 2-0, bani që të eliminohesh këto fjalë që ja lokalist. Ai mori thjesht sepse mendonte se për momentin ishin më mirë fizikisht se të tjerët. Ndryshe nga sot, kur ndoshta kemi huazuar nga bota dhe pjesën e keqe të një tifozërie të çmendur, bota e ka kaluar, ne vazhdojmë tani. Ndryshe ka ndodhur në kohën e babës tënd kur ndeshjet ishin vllazërore, siç është kjo fotografi ku drekohet Dursi me Vllaznin, ku duket sikur luajnë dhe luajnë ndershëm në fush, vëllezër jashtë fushë. Dikat që në të përperiullin, stadiumit mush si me tifoz, por i gjanë karakteristika sa e përperiullit, të pakten neshe në Shkodër, ishin aq festive, sa që një pjesë e mire të tifoz lekut në shkallët të stadiumit, ishin edhe të seksit femen. Gratë frekuentoshin jashtë zakonisht shumë, ishin shumë pasionante ndaj futbollit. Kuptohet, fjallori në shkallë të stadiumit nuk ishte ai i soqmi. Mos është kjo si për modernizëm, flasim sot Ridvan, ku dhe femnët nga një shajnë, me shkujt shajnë, arrojnë që një gjini duhet të respektoj gjinin tjetër. Absolutisht që duhet të respektojnë, absolutisht të ja fusha e futbolit është arenë neshje sportive, nuk është armik, pa është tjeshtë kundërshtarë. Edhe i fjallori i soqëm, më mdu këti pa pranushëm. Përvec se bëhesh ndeshja e futbolit, kujtoj rastin në Podgoricës, shërbente dhe si mesazh paqeje. Ky është një moment kur ekipi i Vllaznisë me babën tënd ka bërë një vizitë në një shti të bombardume në Podgoricë. Pikrisht, gjatë periudhës mas neshjes me Budushësnin e Podgoricës, kuptohet se marrëdhëniet në atë kohë ishin tilla, ishin zenitin e marrëdhënieve të mira me Jugosllavin e Titos, edhe kjo shfaqesh edhe në marrëdhëniet me njerëzit atje.
me të vërtet Podgorica shumë ishte në Jugosllavi pa shumë afër Shkodrës, edhe lidhjet familjare me Podgoricën e Shkodrës ishin të mëlla, plus marrëdhënies ishin të tilla që ekzistonte kjo situatë shumë e ngrohtë, shumë miqësore me Në rolin e zëvendës trajnerit me trajnerin hungarez në një takim ndërkombëtar, si merresh vesh baba me këtë hungarezin? Me që më thëti matë, këtu pregadis atletik edhe skemeve ishte babi, zgjedhin elemente e bani babi. Me pa teorinë e madhe të futbolit, masarë se ishte periudha kur hungarez kishin kurmin e futbolit. Babi ka ditë italisht dhe me që, ka ditë edhe serbokratisht. Edhe me qa kujtej, teshe me në atë periudhë zdi, a italisht, a serbokratisht, nuk e di, për këta dy gjuhë i ka zotru baba, nuk e di e kanë pas për thys. Babi ka ditë italisht, sepse ka marru shkollë teknike, ku spitali i Soqëm është të italiane, dhe ka pas gjuhë shkollet. Nërsa, me këtë hungarezin nuk ditë, me, mund të kënë kënë edhe përkëthrysë të rvitje, në është apëm. Nuk e di pse kjo uniform komplet me ngjyrë, pra nuk është e bardhë, por atë që thatë ju pak më parë, përfaqësuesi e Shkodrës që në një farë mënyre ishte kombëtare e Shqipërisë. Po, për kështu, këta në tutat e sportive, ishte një traditë, dhe babin atë kohë, u bandi një fotografi me tuta, Mandra masi u zdeshin, u bat e ekipi fotografi në vedi dhe me ekipin kundështarë me uniformën e ndeshjes. Në këtë foto bie në sy dy të gjatët. Kollost, Loro Borici edhe Muskoxha, i vetë konstrukti i tillë ishte që dominoshin mi tjertë. Loroja centerfor, babi centerbek, shu që kishte dy pika shumë të forta në atë periudhë. Shkodra dhe Kombëtarja. Janë të dy civil, njëri me kapele, tjetëri civil, me atë uniformën e tasaj kohë. Pa, kjo ishte moda asaj periudhë. Dhe në atë periudhë ndiqesh moda? Pa, tjetër, moda është mjekë dhe moda përstritet. Dhe vazhdojnë takimet miqësore. Çfarë vlerash kishin këto takime? Për shembull, shikojmë fotografitë her pas here, ne nxjerrim informacione të kohës. Po, takimet e sori ishin për të ingranuar ekipi, element teknik, taktik, ku do t'i çfaqin takimet miqësore. Është pjesë e formimit një ekipi, janë takimet miqësore. Por nga fotografitë arkivale private të familjes Koxhja, më bëri përshtypje kjo fotografi që ju a tregoj tani, ku keni vllaznia ka luajtur me përfaqësuesen e ushtrisë gjermane në vitin 1944 në fushën e shallvares ku fitoi 1-0. Ne kemi dhënë që me Gjermanin vetë është bërë luftë, po ja që është bërë edhe futboll. Asba. Janë bërë aktivitete. Nuk kanë kënë as armiqësor gjermanët, çfarë thotë babi. Dhe ajo dëshmia e kësaj është fotografia. Çfarë ka qenë kjo? Fusha e shallvares që sot janë disa pallate. Ne ishte e vetmja fushë ku sot u bën pallatet, në atë kohë u bën pallate italiane. Zonën përballë Tajvanit, kjo është pjesa që ka kenë shallvarja. Ku çdo aktivitet i Tiranës as bën atë fushë. Shkodra kishte fushën e vjetër, fermentimi do anit, Tirana kishte shallvarën. Bilja të është bërë transmitimi parë radiofonik nga Anton Mazdreku në një takim ndërkombëtar dhe e quhet dita e parë themeluese e Radio Tiranës gjithnjë në drejtimin e Ahmet Zogut si kryetari i shtetit. Dhe një tjetër fotografi simbol ku më bën përshtypje në mes është një që lidh kokën. Ka kënë motë, thotë e babi në të kohë, që i flokët, për mos të prish, mos të damtu, me nësi një rjetë vogën në kokë. Si që sa në të ardhë majnë kapuqat në ujë, ata kanë majtë rjetat për para se të kërtloshin futbol. Gjoja mas mund damtu flokët.
Në të kohë zhvilloshe edhe një kampionat brenda kampionatit ton. Për shembull, skuadra e Bankës së Shqipërisë pjesëmarrëse në kampionatin civilo ushtarak në Tiranë, ku nga Vllaznia luante babai jot me emra të tjerë si të njohurit Zyber Lisi, që është një nga familjet Fagu, kur njërin prej tyre ka qenë edhe lojtar I shkëndisë së famshme. Po, sa gjatë periudhës së pushtimit fashist, një periudhë kohës edhe I baba ka punuar në Tiranë dhe ka luajtur edhe me Tiranën. Por kur u bë ndeshja Vllaznia-Tirana, kishin e marrëveshje që baba nuk delte në fush vetëm ndeshjet kundër Vllaznisë. Si duket Alimema e dinte këtë, por nuk e bëri në pjesën e parë, kur luan të atere, u thirë ushtarë, luan të me Vllaznin, ka luetur vjesën pjesën e parë dhe pjesën e dytë I tha, profesor, nuk mund të luaj më. Ashtë e vërtet, e kam qartët për ju, se Alimema 6 muaj ishte në Shkodër, njëtën gjaka ba dhe atë pjesë luaj dhe bani shumë mirë. Dhe është formacion I Vllaznis në një finale të grupit bës, atere ndashim me grupe, ndaj flamurtarit, ku Vllaznia e Mucë Koxhjas me prej në gjeloshin Muhammed Dibrën, Ernesta Lepianin fiton 3-0. Kështu është organizu kampionati me dy grupe, një grup prej 4 ose 5 shkadrat, vendi parë ka dhënë finale, edhe është një ndeshje finale për kampionat kombëtar. Dhe si shtam në kampionatin civil e ushtarak me një pjesë disa skuadra me një emër që mund bëri përshtypje në infrashëri. Po, në Tiranë kështu e qyjit në të periudhë në infrashëri. Janë fanerat e sotshme të Tiranës, bardhë blu. Merrin pjesë dhe skuadra të huaja, si që ka qenë në kampionatin lokal të 20-ës, kur merrte pjesë Banga e Napolit në një ndeshje me Shkodranët. Po, po. Gjatë periudhës pushtimit kanë pas aktivitete e zakonisht mlaje sportive, sidomos futbolistike. Aja është një në ndeshjet që kanë organizuar në atë periudhë. Dhe kjo është Tirana e sotme, skuadra në infrashëri e atëhershme. Atëhershme. Tradita shkon të tradita. Kja, këtu ka një kuriozitet, se këtë e përmente shumë baba, ndeshën Ajduku në Splitit. Ajduku në Splitit në atë periudhë ishte super ekip. Atë ndeshje është mas 22 ndeshjeve resht pa humje, ku kishte Ajduku 21 fitore, dhe një barazim. Dhe atë ndeshje është humja parë, mas 22 ndeshjeve, me rezultatin 2-1. Kje I ka mbetë në kujtes, ishte në kujtesat e brengë babës, sepse ishte super ekip, mas 22 ndeshjeve, 21 fitore, një barazim, humjën e parë e ka pësu me Vllaznin. Aja ekip që ishte fatu në fotografi. Këtu është një treshe, më bëmë përshtype për shembull, si portret I Faketit. Ka qenë kapiteni I Interit, këtu është Koxhja, Shkjezi dhe Mazlum Gjyrdza. Po, marrë Shkjezi, po. Është ekipi I Vllaznisë, ka pas këtë kuqe bluin që ka sot, e ka pas në atë mënyrë në atë kohë, kështu a kënë dezinjimi. Dhe I kuriozitet, shpesh fanelat punoheshin me dorë, dhe ishin motrat e Ernestit Lepianit, ato që I punoheshin fanelat e ekipit. Si ishin shumë tifoze, Ernest Lepiani ishte lojtari I mrekullueshëm I Vllaznisë, dhe fanelat I punoheshin me gjepner, me dorë, me shtiza, motrat e Ernest Lepianit. Ernest Lepiani, që është një nga emblemat e këtij qyteti, që përveç si futbollist, ai ka qenë një seleksioner I jashtëzakonshëm. Gjithë emrat e mëdhenj kanë dalë te shtëpia e pionierit, që sot është një pallat shumë modern, por që nuk flet asgjë, dhe aty dilnin të gjithë sportistët e Vllaznisë. Unë do thosha dhe një bust në këtë qytet, I këti njeriu, trup vogël, I bën der Shkodrës. Jo vetëm trup vogël, për shumë I përkushtum. Mi 25 vjetë, 30 vjetë, ka pas një fush shtëpia pionerit, janë, a ishte fidaniste ekipit Vllaznisë. Nërsa sot kam ekipet sportive, akademia, atëhera ishte shtëpia pionerit, ku trener ishte Ernest Lepiani, jo vetëm trener, por një edukatore, një prind I mrekullueshëm për çdo lojtar që ka pas të periudhën.
Muc Koxhja me Antonio Portogheze. Po. Edhe ky ishte një italian filote për Tiranën atë periudhë, ishte bankier. Edhe u aktivizoi për Tiranën. Këtu është me Muhammed Dibrën. Dhe ishte tradita vazhdoi. Veteran të Vllaznis, dy figura shqume, Muhammed Dibra, Rifat Rusi dhe Imat. Shpesh kujtoshin të kalumen, shpet bashin takime miqësore, pa mërësisht moshë që kishin, u takoshin e kujtoshin të kalumen. Ka qënë një traditë kjo e veteranve gjëjaruar, për shumëll, këtë javë ka qënë java e shpallis pambarësis, festa e mbarë shqiptarve, sa gjë simbolike, si kur këta veteran, për jo të moshës së përbajnë tëndë, që janë veteran, do ishte simbolika një ndeshje 10 minuta, vetëm jo t'i përmëndesh emri, po të respektoshin për atë që i kanë dhënë sportit shqiptar. Pse s'bëhet kjo? Po shduket kja tradit, ka gjistu, ka gjenë shumë e mirë, janë taku brezat, kanë pas kujtime, kanë kanë miqë armiq, kanë kanë një ekip kundërshtar, dhe kanë pas që atë kujtojnë. Asë gjatë s'ka ma veç mirë, nostalgji. Kënë qënë dhe ndeshe për shumë me divizionin e Shkodrës, ku te Vllaznia luante Ibrahim Dizdari, Dota Hiri, Muc Koxhja, Adem Smajli, Ernesta Lepjani, etj. Po, po, fitanistat e Shkodrës këtu ishin. Më bë përshtypje herë me të skuadrave, në 36-ën ishte skuadra e shoqërisë Luka. Po, ishin shoqëri të ndryshme në Shkodër, që u formu bashkimi shkodran me ato ekipe, nga ato shoqëri u formu. Po kanë bërë kampionate të rregullta, kanë organizim përkrym në të periudhë. A luajnë çdo lagje, çdo rrugicë futboll. Edhe organizimi ka keni përkrym. E ke pyetur babën, si i seleksionoshin? Kishte për shembull hatërmbetje nga një shoqëri në shoqëri tjetër për të formuar pastaj bashkimi që më vonë erdhi te Vllaznit, se gjithë ishin vllazër. Atë kishin element të tillë profesionist, që shifshin natyrë lojtarët, shifshin talentin dhe formuosin ekipin. Nuk kishin pse djepshin llogari kuj, punoshin për një qëllim për të formuar për përfaqësu Shkodrën. Ktu është në prag të një seance stërvitore sa të rregullt në uniform. Patjetër, çdo gjë ka qenë shumë e rregullt, ka me një përkushtim, me një seriozitet jashtëzakonshëm. Prandaj me ato kushte kanë kanë ato rezultate aq të mira. Për shembull, kjo është një takim në prag të ndeshjes Luka me Halilin, ku fiton Luka 4-0, daton në vitin 1936. Po, fikrisht, në atë periudhë që u formu ekipi Vllaznisë, 35-36 e formu Vllaznia, nga këto ekipe, ka dhënë ekipi Vllaznisë. Dhe vjen momenti kur babai e lë futbollin. Me se u morë? A ishi profesion primar, thash, e ka marru shkollet teknike italiane, spitali Soqëm, ka kënë teknik mekanik. Dhe ju për, mas që marroj futbolin, a i ju përkështu punës. Ishte i person insistus, energjik, kërkus në i vetës, punote me përkushtim, çdo gjë që merrte në dorë duhet jeta nxjerrte te fundin, mbasi la futbollin ju përkushtuar në mënyrë absolute punës. Dhe rezultatet e tij në atë periudhë kanë qenë spektakolare, ishte person që është konstruktori, zbatuesi i autobusit parë 26 vendës, 40 vendës dhe i fizarmonikës. U laru me mjetër i shqumë profesion, laranti që mjetër publikës, heroi i punës, po thënë, sepse ishte njëri që ishte persistus, ishte kërkus ndaj vetes, kishte i pasion të jashtëzakonshëm për një çfarëdo lloj pune që i hyjte. Edhe vazhdoi punën e vet deri 70 sa vjeç derisa. Dihet ato buzët që nga Shkodra u përhapën në të gjithë Shqipërinë dhe ishte një zgjidhje urbane e jashtëzakonshme. Çfarë ke ndjerë kur ke hyrë në ato buzë dhe ishe gati të thoshe të gjithë? E, unë jam Ridvani, babai, autorit, inxhinierit, i projektuesit të këtij autobusi. Ke shitë në njërë mëndë? Në vetë vete, ja. U kam natyrë me shitë mëndë, por në vetë vete kam njerë kënaqësi. Tallë jam me shokët.
sepse autobuzi kishte mrapa një MK. MK ishte fjala për Ministria e Komunikacionit. Edhe unë talse me shokët, me të vërtetë e mërshë se ishte ashtu, MK unë i thoshe mu Koxhja, në fakt ishte Ministria e Komunikacionit. Ma vonë e mërshë një rrështë dhe i qeshim. Këta si kam pas, pa... Pse u zhdukën këta autobuzat? Për momentin kur këta autobuzat ishin jetik, sepse situata ekonomike ishte e keqe. Dhe për të importu autobuzat me qakujt e unë, kishte vrerë t'ja zakonshme, sepse derin këtë periull autobuzat kishte shumë pak në gjithë Shqipnin, arsimtarët, kuadrët, punoshin fshat, dhe kishte fshata që zvishin një herë në muaj, një herë në dy muaj, një herë në tre muaj në shtëpi, përveç urbanit në qytet. Për interurbanit kishte vlerë t'ja zakonshme. Për flasë për Shkodrën që e njof mirë, një mësus që Shkodrën do ka gjinë ose ekonomist, vite i herë në tre muaj, herë në gjash muaj në shpi. A i tjeti që ishte në kuplik, vite i herë në javë, i herë në dy javë në shpi. Nërsa, kja ju bo një shërbim jasë zakon shumë popullatës, sepse u kryu mundësia që gjdo ditë Shkodrën për arsimtari dhe vite mërëna ditet. Të vjen keqë nostalgji që në Shkodrë, si në mbarë Shqiprin, u vra puna. Për ka qenë zona industriale, sepse ishte gjithë industrija, uzinë e telit, e bakrit, ushqimoria e të tjera. Sot i shikojmë gërmadh, sot syt i kemi nga të huajt, kure kishim në vënd. Të vjen keqë? Pa tjetër që më vjen keqë, sepse bimat kishte një parim, ose porosi, ti esh vetë vetja dhe ta du shpunën. Ta ishin parimet e pra çdo gjë me djersë të ballit. Me po kur më kesh ku ta nxjerrësh djersën e ballit është gjë e jashtëzakonisht sepse s'ke kohë me çfarë marr. Më përmendë pak pikërisht Italinë ku ka bërë një tentativë pa miq, pa menaxher edhe baba yt për të luajtur me ekipet e mira italiane, si është historia? Historia është kështu, në vitin 39, gjatë pushtimit, okupacionit fashist, italianët, masjerë dhe Shqipnit, kishin agent nëryshëm për të parë, studiu edhe element që ishin të mundshëm për të ingranu në kampionatin italian. Di që tretë partë që u rekrutun ishin Riza Lusta, Naim Kryzyu dhe Babi. Edhe Naim Kryzyu dhe Babi ishin me Brindisin ose Leqe si ekip. Edhe shkojnë në Itali, bani kontraten, u ba federimi, periudhën pregaditore u detyru me sakrifiku edhe mos me shku ma në Itali. Por ama ekzistoni federum, në fakt, si neshje kampionatit nuk ka lujt me Leqe, nësi neshje, kja është historia. Pra ndaj egziston atje, sepse është federu, ka kalu për edhe në pregatitore, nërso për kamerat nuk ka rritë të të aktivizohesht, sepse ergjohet me pa tamën, edhe tëhera dhe mshurija, neshmeria, e bani që të rritë këtu, edhe mos shkote ma në Itali. Në gjosa bëjmë një bilancë për mbyllës në këtë rrëfim i të birit për të atin, i Mucë Koxhjes, ka luetur 27 ndeshje me kombëtaren në futbol, ka qenë kapiten të Vllaznia, center alf parambrojtjes. Po, shu ishte sistemi atëhershëm, ishte parambrojtjes, center bank, rolin që kanë sa playmakeri, që parambrojtjes më organizu, aj, pa ka shumë i tip lojtarit, organizator më atë e për, plus shtatë nëllësia dhe kishte mundësia dhe veprimet mërojtësit e krymet e nërët për kryme. Dhe mush i moshën dhe dolin në pension, me gjithse edhe kur ishte në pension a i punonte, ka punuar si trajner, me gru moshat, më në fund pasaj e kushtua punës. Mija dhe a ishte pjesmarës në takimet e veteranëve të Vllaznis, si që është kjo këtu më 31 gusht të 75-ës. 60 vjeç aty, ka pas pasione, ka pas... A i mërësisht qef futbolin, edhe kujtimet e 20 vjetëve ose 30 vjetë janë përgjësi si lojtare si trajner me Vllaznin,
e kanë bërë nostalgjikë dhe me shkote me I dëshirë të jasë zakonshme për të taku shokë të vjetër, shokë të vujteve, dëshirë, sakrificave, edhe të suksese, edhe të insukseseve. Ja këtu është një takim civil? Po, është në Shkodër, veteran të viteve 40, kanë pasi miqësit të sinqertë, të mrekullueshme njëri tjetrin. Por gjithnjë, do mbahet mend të hershmet, si që është kjo fotografi e vitit 24. Oh, është pak para të shlimit është kja, kur ekipi I vllaznisht ishte në zenit, saj, por ekipi përfaqësues, Ungarezi është I pari atit me arbitrat, babja dhe me rradhë, gjithë ekipi I kombëtare Shqipnisë, është paraneshës me polakët, Miklos Vadas është trajner I parë, babi I dytë, ne isha përfundim në 2-0. Një rezultat I shkëlqyeshëm, një paraqitje e jashtëzakonshme ekipit tonë kombëtar. Por megjithëse veteran imitonin dhe kohën e rinisë së tyre. Patjetër, veteran shik janë aty. Shik sportista pavarësisht moshës, duken trupi I tyre, vlerat e sportit. Edhe miqësia ruajtën pra gjatë. Veshën dhe shallin e kuq. Nuk e di pse sa njerëz I çmend kjo kuqja. Varet si ta merrsh. Por gazmor edhe kur je veteran. Po. Dargat herë mas herë organizoheshin, takoheshin, bizedonin, kalunat, kalumen e tyne, kishin ça material sa dush. Ata e kërkush. Por me gjitha të mbetet historike, dalja e tyre dhe në moshë të madhe për atë që bënë, si që është këtu. Janë reflekse, reflekse nuk ikin. E njëta paraqitja, e njëta dalja si në kotë tyne. Dhe vjen një moment kur babai u nda 94 vjeç. Dikush pyet, sa vjeç dhe njeriu përgjigjet, baba, nën. Të vjen keq shpytje që nuk bëhet. Sa më gjatë jetosh me babën, me nënën, me shoqërin edhe vetë, aq më tepër është dhimbja e madhe. Si u ndje, Ridvan? Unë pata fatin e keq edhe të mirë. Fatin e keq se u ndar nga jeta, por fatin e mirë që nuk e pash ti matë absolutisht asnjëherë duke vujtur. E ka pas një konstruksion të tillë, fizik të jashtëzakonshëm, e ditë pash filli të usha me veli, sa mëse s'pa të kuptej se nuk e nxirte, kujtote se ishte unë dëshmitar, unë s'dishte ta kishte ndodhur. Qa ishte problemi? Këta ku para se të hytin shtëpi një njeri, më bënsim me të pyet tjetri, thëtë, sa shnet ke në shmem, dhe sa u bane mu, sa vjeç që e babi, natën sa vjeç, edhe kishte të vete, nuk pysin sa shnet ke, pa sa vjeç je, qa shmër kja pytje, më thote. Pra pse e një të vetin fizikisht, e mendërisht jasë zagonisht mirë, jasë zagonisht frajst, me nëmë, 4-5 ditë ka pas një shurje fiziologike. Por e je pa, në shtypin e kohës, me superlativa, për këtë futbolist, jo vetëm shkodran kombëtar, për dhe ndërkombëtar, me gjithë se shtypi ka qenë I pakët. Me gjithë atë, sot që shtypi është I shumët, ne flasim, fitoj vllaznia, humbi vllaznia, fitoj kombëtarja, humbi kombëtarja, dhe nuk flasim për ata që e luajnë, për ata që përcjellin mesazhin e paqes të vllazërisë, si që ishte brezi I babaj tëndë Muc Koxhja. Unë di që nërë të fundit ka iki matë, kanë pas lidhe të jasë zakonshme shoqërore. E fëmijët e gjithë të nëshë bashkonfëzave të babës, e vazhdojmë traditën, e majmë shëtnin, e tujmë një një tjetërin, kena respekt për një tjetërin. Për të vazhduar me brezat, e them me dhimje që sot në stadium përveç atyre mungesave që janë objektive, si rasti zhegës I të tjerëve, me shumë dhimje në stadium në shikoj bizin
Ragamin, Selamidanin, Paulin Dojen, por shikojmë thjesht njerës që s'kan lidhje me futbollin. Pa në është tam, këja juja fundit, këta e njejnë duke dhe këja i largonë disi nga fushat e blerta. Djali i Muc Koxhjas, e tregon dhe kjo fotografi, kur këtu je në 73-shin pa kolara, ndërkohë që këtu në studio ke ardhur me kolare blu. Aty jam student, fakultet, aja fotografi është e moshë rinis. Me gjithë, vje e flokëve nuk ka ndryshuar. Jo, jena rratë që ndryshojmë pak, nuk ndryshojmë shumë. Ashtë e vërtet. I një gjamë babës. Dhe u regjistrove pa djenin e babës, të cilët kërë erdi nga Kina të fali, në një shkollë super profesioniste, klubi më profesionist ka qënë Shkëndija e Tiranës. Ju jeni së bashku me Gi Media në formacionin e partë të kësaj shkolle? Këtu është ekipi parë i Shkëndijës, i formum 68-ën, ku aja është neshja parë zyrtare e ekipit parë të Shkëndijës në mars të 68-ës, me 3 Dinamos, ku fitu me rezultatin 3-2. Aja është ekipi parë i Shkëndijës. Dhe duke qënë subjekt, ti zgjodhe edhe një shok të ngusht, që t'ka dashur dhe e ke dashur. Kam emocione. Kë nuk jeton ma, i ku shumë shpet, 35 vjeqë. Ne ishim dytë se dërbejgjët e parë, të ekipit Shkëndijës, na u bashkun temperamenti, karakteret dhe pamërësisë unë e latë shumë shpejt, e kam majtë misin gjatë gjithë thjesë dherë sa a i iku, nala, Petri Gjoni. Por mik, jo i vetëm i jemi, po i gjithë tjerëve, një person jesë zakonëshëm, një veçantë. Këtu, po, pikrisht me Petri Gjoni dhe Vasil Bifshe, në Vronjatin, lëtari i Vlonës. Ishte martesa e të motës Petritit, aty jenë ndasmen e motës Petritit, paradasëms. Kujtimit e Petritit janë pa fund. Po kështu të fshpia Petrit Gjonit, po ditën e dasmës të motës Petritit. Këtu jam unë student edhe Petriti sa po kështë maru shkollën, ishte lëtari Dinamos në atë moment. Ju bët buj, por si e ke ndjerë vetëm, kur ke luajtur me vlaznin, sepse Shkëndija mori pjesë në kategorinë superiore, po i quajmë sot, atër ishte kategori e parë. Unë pësova një traumë në kavilje. U bana mund të loshe futbol prapë. Por me të vërtet që ekipi ishte një program stërvitor shkencor, super shkencor, me trenerat të jasë zakonshëm të asaj periulli, Zyber Konqi dhe Shqyri Reli, me përgadis atletik Mirush Delialisi, narkesa ishte e jasë zakonshme, një defekt për mu ishte në të kohë, që unë e njeva në fizikun tem, në që i gjatë, i Mirushqym deri sa fillova me ekipin e Shkëndijës, dhe për një periull një vjeqare që unë qëndrova aty, a fërësisht mund të kemë humë 8 kile peshë. Pse? Sepse nuk ishte programi stërvitor, nuk përkote me ato kalorit që i mërshim na. Sepse narkesa ishte e jesë zakonshme 4 orë para dite, 2 orë mas dite. Nësa, dieta ishte shumë ullë, shumë vogël. Dhe unë që të bash një sportist kalibrit, futbolist, nuk duhet e egzistojnë vetëm dëshjera. Por dënë edhe përkushtim, dënë edhe ngarkes t'ja zakonshme. Unë thjesht e shpshifë që futbolin si një zbavitje dhe t'u patë ngarkes t'ja zakonshme. Po ata forës e i gjyku edhe mu shkëput. Këtu jena në vitë dytë, prapë këtu me lojtarët të shokët e mi, Gjergji Balqo, Petri Gjoni, Agi Media, shokët e ngushë që ishë në ekipi Shkëndijës, këja vitë i dytë. Por e fute njërë pitë, njërë e fute Gjonin mikë të trenjeri Zyber Konqi,
Ma të rego pak. A. Pa mërësisht se... Ne ishim element përzgjedhën nga gjithë Shqipnia, nga Shkodra me, ishim unë agim media. Bërthama ishte prej lojtarëve të ekipet të Tiranës, Partizani, Dinamos dhe Tiranës. Dhe ekipi parë ishte ai që ju pat aty, u formu, ekipi, ishte ai ishte ekipi parë. Me Ponika dhe misin e rujta shumë me shokët e mi edhe me profesor Zyberin. Më dote dhe dosha dhe më respektovët, edhe majta lidhjen. Agimi ishte lojtari rezervi ekipit Shkëndis, mbrojtësi i djathtë, pavarësisht cilësive që i kishte të mrekullueshme. Në atë moment, në atë kohë ishte Shkëlqim Kurti mbrojtësi i djathtë, po momentalisht si mbrojtës i parë rezervë në ekip ishte Agimi. Në jeshtjen e parë kishin Kupë Ballkanike, ekipi i famshëm i Shkëndis, banë në jeshtjen e parë në Kavallo, u menu mu marë Agimi, nuk u marë Agimi. Në jeshtja dytë ishte në Vardarin e Shkupit edhe u seleksionohet ekipi Tajneri bas me i grupë lojtarësh, në atë grupë ishte dhe Petriti. Unë me Petritin e kishte lidhjen shumë të ngushtë, e kupton edhe. Edhe ai Petriti e dote shumë Agimin. Edhe ishim bindur që Agimi do të shkote në ndeshjen e dytë, sepse se morën herën e parë, e i takote. Me po gjatë analizat natën e fundit, para se të shkoshin në lista për të marrë vizat për të ikë në Shkup, s'kishte siguri i Petritin dhe vjen unë jetoshet e motra në Tiranë, edhe ishte në të kohën fakultet dhe vjen. Ridvan se të hajde vrapë, se kam frikë se mas dojnë me nabane i puq Agimin, s'pana marin, se të këtë rallë. Që me mamën e të mund? Hajde dhe do të me shku bashkë të Zyberi, se i shalë i vjen zërë prej teje. Do dite dhe atë afinitetin që kishe unë me profesorin. Me shku në shpia të bazarë, i ramë dherë, sa edhe dherë madhe të Tiranë, se u hapë sa pa u mu me Petritin, prej siper, Ridvan thët, e di pëse ke ardhë, Agimi ka marrë në Shkup, thët, kështu që të shkanë shkori, shkori i shpi rrini qëtë, kja është histori Agimit, pa përësit se Agimit i takote me Shkup. Edhe është Agimi i banë ba pjesë e ekipit dhe banë takimin e dyjtë që shku në Shkup. Në 68 me Agim Eden, i mbanë sot lidhjet, ka ndryshuar gjëndja? Absolutisht, s'ka ndryshu me Petritin edhe me Agimin, s'ka ndryshu, pa mërësit se Petritin a i kjo shumë shpet, me Agimin kam të njëjtë atë lidhje dhe të përforcume, lidhje jo vetëm lidhje familjare të jasë zakonshme. Asë një ndëshim, është miku jem, shoku jem më i ngushtë. Por, zgjodhëm një fotografi ku je me shokët e dhomës. A, dhomës, fix, janë me shokët e dhomës. Pse sa vetë a flishtë në dhomë, 6 vetë? 6 vetë, 3 shtetën, 2 shmarinarës, 3 herë 2-6, shokët e dhomës. Ndërsa këtu? Këtu është periudën përgatitore në Golem, ekipi, marrëm vitin e parë, vitin e dytë periudën përgatitore, para se filloshim sezonin, në Golem bashkëm periudën përgatitore, në plazh, me ekipin e Shkëndis. Dhe jeta është dhe çuditshme të vënë në provë, si për gëzime, edhe për idhërime. Agim Media, ju dhe Shkëlqim Kurti që nuk jeton. Pikërisht, një në shokë tonë, pamarësi se Agim me Qimin ishi njëtën rol, misie ishte e tjilë që në rrishën vazhdimisht gjithë kohën bashkë. Po me Agim Medjen. Vazhdojmë njëtën shëqinim 50 vjetë e këtu. Ku qëndronë të forca e Shkëndisë? Element kishte, ekipi parë rëzgjohë me një lupë të holë, por kishte edhe element shkencorë në procesin stërvitorë. Zyberkon që ishte i mjeshtër i teorisë futbolit, sepse kishte marru në Hungari, aty ku në atë periull futboli hungares dominote botën. Morri njim stajnër edhe një të palollonin Shqyqëri Reli, kështë pas lojtarë edhe të Dinamo, e kështë dashë qysë se lojtarë,
plus procesi shtërvitor ishte mi baza shkencore. Element kishte, intensitet kishte. Tri pasionant ishin, kështu që pasej te puna dhe shkencore e stafit, edhe dëshira e trive që morën pjesë në atë ekip. Por prapë unë kam një breng sepse që ose të ishte gërshetu ma shumë. Edhe me marrjen e dietën më të plotë, sepse kishte diferencë jashtë zakonisht, ishte një stërmundim shumë madh. Ju tham një gjë shumë interesante, e ndjetë Zyberi këtë. Se e dite profesor Zyberi se ishte bërë programi stërvitor me këtë karkesë. Ka arë në atë kohë zëvenë skriministër Adil Qaqani në stërvitje. Kishte lidhe tjile që e soli. Që të kërkote të shtote racioni u shqimor dieta, unë edhe për tri gjoni ishim mua gjati në thoni që në delu shqimi. Me që ja i mu babën në njifte, a tha i bëjt biri filane dhe kështu edhe. Ne ja thamë edhe në fakt vitin e dytë u rritë. Nga gjërë lek të lek, po ishte asë gja. Që kur edhe të bazosh edhe mi djetë tjetër, a ekip do t'ishe shumë më i mirë. Gjdo lejtari ati ekip përveç dytë kokrave e kanë nanë shumë heret, se u dojgjen për mu. Ka pas një formacion ideal, mund më kujtosh? Për sa i përket ekipit gjatë periut që jam kenun, ekipi para është kënë port ishte Arjan Hoxha. Mërojtë si djathë ishte Shkëgjim Kurti, në qenër të mërojtë si ishim unë dhe Petri Gjoni. Majtas ishte Bajram Hushi. Mes fus ishte Fisnik Kosova dhe Edmond Zala dhe pak para tyne ose filma sërmuzve. Ishte Vasilat Zëri. Në sërmë ishte Agim Bulku, Agron Sula dhe Majtas Gjergji Balco. Madhën e me karimin e viteve, këj formacion nërshëj edhe ekipi u bëma më i plot. Pa, ekipi i parë, formacioni i parë, gjatë periu që kam kenë unë, ka kenë kë. Mos u bë gabim që u shkri i shkolla se nuk ishte thjesht një skuadër, po gjithë ta djemët u bën titular e përquan futbolin modern, duke filluar në Saran me Milto Gurman, Quri në Vlorë, ku tashmë mundi Barcelonën. Me Milto Gurman është një histori e bukur. Milto Gurman është ideali mrekullueshëm, Saran djetë. Milto Gurman u ba i që u ba, një super lojtar. Por e i lojtën rolin që kam luitun. Gjatë kohë që ishë unë, ishë unë aty, para në atë rol. Lash futbolën, ishte neshja në Tiran, Kavallo me Shkëndin. Mu kështë unë petiti një bilet të portative që ishtë në Sapo Deshën i Tartë. Milte Sapo dolin pa mu, unë nuk këvizit e ju këthy të unë edhe më kapim rogë e më tha Ridvan se të shqyqyr që je ti këtu, se ma së baken ti këtu ku je, unë s'kishe ken të ku jam fush. Këti ishte mi të gurma. Pa vërstit qitsive shumë të mira, që ka Obama në lojtarë, i mrekullushën lojtarë komtare. Të ishte ekipi, të vazhdojte, po të vazhdoj një ekipi tjilë, do të fonde. As një të kegje s'kishe me ato metoda stërvitore, me ato trajnera, me ato nërë stërvites, vetëm mirë i bate, por do të kushte. Budgeti ishte i tjilë që posë dhe financiarisht asë gjanë zbanët. Dhe erdhëm në fundin e rëfimit tonë të sotë. Rivani nuk u bë futbolisti madh si baba i Muç Koxhja. Por është bërë një profesionist në zanatin e ti ku? Unë jam stomatolog, kam marrë kirurgjinë stomatologjike, kam punu shumë vjetë në poliklinikë e në spital, nësa sot jam profesion tjerë si mjek stomatolog. Dhe njëhet me Donikën, ku krijon një familje të shëndosh, nuk ndryshon shumë, e ka në fis Ridvani këtë, dhe lind Amridën, Klerdën, Suzin, Gertin. Pse këto emra kaq të veçantë? Ishte, dy emrat e parë janë thjesht një shpikje e emja, Amrida dhe Klerda. Suzi është e tillë emri sepse nana motës të emek do të t'ja vente Suzi. I vjerra kërkohet të fici, atëra mas mi aprish nëns vetë, vjerës ja vuni motors emin që kërkej vjera, fici. Unë kështë e metë në kujteskja Suzi, Suzi, edhe që mi që ja vuni nana motors, ja vuni unë vajzë Suzi. Kurse Gerti është thjesht unë vajza e tretë
vjen kur ishte shtatë zan gruaja, vjen në shtëpi, sa gerti këtu edhe më than, çam sa fukën e djalë, po am ishte djalë. Edhe unë atëherë s'pa e prish, thash, më ka thon gerti dori djalë, mas tri vajzave vunë gerti. Pra ja ka vu instinktivisht motra e vet emrin. Dhe më komento këtë fotomontazh. Ata në shpikje, racionalizimi babit, ata janë baba me nanën, me fëmit, ne, motren, vlaun, dhe unë jam aty, bashkë me nanën, dhe sa pjesa tjetër. Si për me jetë, ata janë fëmit e mi, katër fëmit e mi, tri vajzat dhe djali. Si për motrës, asë djali i motrës, nërsa nanën tjetër nga vlau, janë dy motrat, dhe dy vajzat dhe djali i vlau. Pra ka dy djemë të vlaut edhe vajzat. Nësa të në njipat e mesat e mucit, mi fjallë. Por, para dy ditësh të erdi për vizit nga Anglia. Do të vi edhe nga shtetet e bashkurat Amerikës. Por nuk do të vi nga Tirana ish në shpinë e vetë, Gerti, që mësova që është student i ngjan babajt, Ridvanit, stomatolog. Po Amrida, Klerda dhe Suzi, ku janë? Amrida dhe Klerda janë në Amerikë, nërsa Suzi është në Angli. Djali, për momentin, është në Tiranë, student. Të shojmë në rrugën që të të marim. Zanatin tem ka marë, po... Mbanë këshu sekrete me djali, për shumë i fejuar, apo... Ja, është, ja, nuk maj sekrete, nuk majnë sekrete, por... Sot për sot është në atë pozicion që Halas ka fillu mu ha pa qësa duhet, pa marë se duke se ka sekrete. Do bësh dasëm të madhe, si që bënd disa, apo do bësh dasëm familjare, thjesht me fisin tënë? Si ta të kënë qef, aji do të bëjt gjdo gjahën. Asi gjahën si kam dytëru fëmive, gjdo dejtim që kanë marë, e kanë marë se kanë dashtë, nuk i kem imponu asë gjahën, kam miratu. Shqyqyrë që nuk më kanë korit në asë i veprim. Ata e në mbyllje të rëfimit tonë të sotëm, nuk do jeti fundit. E ndoshta ne do kemi rast të marim në rëfim, pse jo dhe Gertin, për të parë a ngeli peng, a mund tjetë plank prishës, si që sheti me babën tëndë, që u futë futbolit, pa djenin e babës. Ndërsa pamjet parë Gerti e stomatolog, cili do tjetë mesajë i fundit, që Ridvani, një ishkëndijas, djali i Muc Koxhës, i jep për moshatarët e vetë dhe për ata të cilët e duan vllaznin. Vetëm me punë, me përkushtim, në vëndëshmëri dhe me nëshmëri bëhet çdo gjë. S'njetë, si në sport, ashtu dhe në punë. Ti jesh vetvetja, edhe ti jesh i ndershëm në punë e njetë. Po që se je i ndershëm, je vetvetja, dhe punove, çdo gjë realizohet. Këja mesazhi. Jeni vetvetja, punoni sa më shumë dhe vlerësoni vetëm djersën tuaj, kaq. Dhe pyetja e fundit me një përgjigje shumë shkurtër e dua. Vllaznia kualifikohet në kupë. Bëri një përballje dje ndeshjen e parë në Tiranë me Tiranën, mbas dy javësh do vuloset, do firmoset për të qenë Tirana apo Vllaznia në turin çerek final. Ju jeni për? Unë di që jam për Vllaznin, se jam shkodran, uroj që të realizohet dëshira jeme, po futbolli si dihet. Të falenderoj Ridvan që ishe drejt për drejt sot në Rrëfim, ku folëm për babajnë tënë të mirë dhe për ju. Falenderoj. Falenderoj ju për intervistën, për respektin po tregoni për timat, sepse unë jam thjesht për çuesi aty në ç'a kam jetu, ç'a kam dëgju nga baba jam, kaq. Eri falem nër Zotit për ç'am ka dhënë mu, familjes teme dhe shoqnisë. 10% të ti t'japun, jam jashtëzakonisht i kënaqur. Kaq.